policisë janë edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë në këto momente që janë duke u përplasur. Janë duke u përplasur me protestuesit. Ndërkohë që ndodhen në këtë protest qindra qytetarë, të cilët prej afro 30 minutash kanë bllokuar të dy anët e rrugës Thuman Kashar. Po, Renato, dua të dëgjoj pak, të lutem, qëndrojmë me këto pamje, sepse kemi nevojë edhe të dëgjojmë se çfarë realisht kërkojnë banorët dhe ku duan të dalin me të gjithë këtë konflikt që po krijohet mes tyre dhe punonjësve të policisë. Tani, dim që ata kanë bllokuar këtë aks rrugor, dhe për momentin ky aks rrugor është i ngrirë, pra automjetet nuk qarkullojnë. Çfarë kërkojnë të bëjnë më shumë se sa kaq? Ata kërkojnë që me aktin e tyre të tërheqin vëmendjen e autoriteteve, që të krijohet një mundësi që banorët e kësaj zone të kenë një lidhje me autostradën. Ata shprehen se do ta vazhdojnë protestën. E tyre është duke u hedhur spray lotësjellës në këto momente kundër protestues vejna. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë janë duke hedhur spray lotësjellës për të larguar protestuesit. Keni gazin lotësjellës që hidhet në drejtim të banorëve, po? Njëri nga krahët e autostradës është totalisht i bllokuar, qytetarët vijojnë të qëndrojnë atje, ndërsa në krahun tjetër forcat e policisë kanë mundur të largojnë pjesën më të madhe të qytetarëve dhe tani janë vetëm forcat e policisë në këto momente. Ata u kanë rënë gazi lotësjellës, kështu që duket se ka edhe punonjës policisë të rënduar nga ky gaz lotësjellës, më sa shoh. Po sepse edhe një pjesë e punonjësve të policisë nuk ishin të pajisur me maska dhe me sa duket nga hedhja e gazit janë dëmtuar edhe një pjesë e punonjësve të policisë. Renato, më lejo të bëj një pyetje. Ishte menduar ose ishte thënë dhe më parë pritej që do të kishte një protest me tensione si kjo e sotme apo nuk kishte dijenin në lidhje me këtë gjë? E kishin thënë banorët që ne nuk kemi më se çfarë do të krijojmë tensione, do bllokojmë këtë aks rrugor edhe më tutje? Ishte lajmëruar një protest masive e të gjithë banorëve të këtyre të fshatrave. Nga komunikimet që unë kam patur me banorët, ata thonë se kjo është mënyra e vetme që ata të mund të sigurojnë akses në autostradën Thuman Kashar, por situata ka ardhur e tillë duke agravuar për shkak të numrit të lartë të forcave të policisë së shtetit që kanë qenë të pranishme që në nisje të protestës. Qytetarët e kanë